ndryshe. Atëherë për gjithë ju që po na ndiqni, tani kemi lajme shumë shkurt nga Adi Pojana. Një pompier, një pikë karburanti gjatë një interviste ju tha gazetarëve se i ka ardhur seksi në majt hundës. Pak sekonda pas ju puthun, një djalë nga Tirana dërgohet i hetmuar në urgjencë spital. Shkaku, grimi i vajzës. Grimi. Edhe një këtë se futem për specifikë. Edhe një dhe një. Pak sekonda pas ju puthun, një djalë nga Tirana dërgohet i hetmuar në urgjencë spital. Shkaku, grimi i vajzës. Një shoqatë quajtur Happy End ka hedhur një propozim për debat publik. Ata mendojnë që opsioni Happy End mos mbetet ekskluzivitet vetëm një shërbimi të caktuar për të ketë përhapje edhe në shërbime të tjera. Edhe pse la pas 3 viktima në rrugët e qytetit, shoferi një autoambulance fal shpejtësisë aftësisë së tij në manovrim arrin të shpëtojë jetën e një 101 vjeçari duke dërguar në kohë rekord të duart e mjekëve. Nëpërmjet një testi psikologjik, një psikologe kërkon të zbërthej pacientin, por zbërthehet vetë. Kjo është Albania Radio. Kjo është paska si komsat e mia. Dgjoj. E para punës një që ti bërë një test për lajmet, se mund vi dita që ti apërshdej lajmet. Jo, mëlla nuk e ka bukur është. Ndryshe, Top Albania Radio.